Smart Hills Liqeni. Besoj që keni një për këtë projekt. Është i vetmi projekt i cili është ideuar dhe menduar pikërisht për sipërmarrësit. Gjëja që i mungon Tiranës e ka pikërisht Smart Hills Liqeni. Ka 22.000 metër gjelbrim, i cili do t'japë relaksin dhe do të lidhë më shumë me natyrën ty si sipërmarrës që nuk ke kohë që të shkosh në natyrë. Është projekti i parë në Shqipëri që kombinon arkitekturën bioklimatike, që do të thotë ti do jetosh brenda natyrës dhe jo mes betoneve. Do kesh mundësi të punosh nga zyra e cila ndodhet brenda kompleksit, sepse si që thash përpara, ky kompleks është i dizajnuar pikërisht për sipërmarrësa si puna jote. Te Smart Hills Liqeni do gjeni vila dhe apartamente që nuk i keni parë ndonjëherë dhe mbi të gjitha me një fushpamje të lirë nga njëra tjetra dhe të ndriçuara dhe të ajrosura gjatë gjithë ditës. Dhe vjen natyrshëm pyetja, cili është momenti më i mirë për të hyrë në këtë projekt? Sigurisht që momenti më i mirë ka qenë dje. Por momenti i dytë më i mirë është sot. A do të marrësh një future price apo do të marrësh një çmim aktual? Na shkruaj në privat dhe do marrësh gjitha detajet në kohë rekord.